Mbrëmja vetullat ngrysi. Se ç'kuaj hingëllijnë në oborr nuk po di. Dje na humbi rinia? Më thuaj, dje u puthëm së fundi të dy? Trojkë e vonë ç'gërhet, me ngadalë. Jeta jonë as la gjurmë gjëkund? Ndoshta nesër në shtrat spitalit do të prehem në paqe pa fund. Apo ndoshta papritur do të ndihem i shëruar e plot gjallëri dhe do të rri të mbaj vesh gjer të shkrihem shushurimën e qershive në shi. Do harroj ç'plagë zemre më brejtën këta vite të turbull stuhish. O fytyrëz e dashur, e shtrenjtë, ndër kujtime veç ti do të më ndrish. Mund që nesër të dua një tjetër, po ta dish. Dhe asaj ore çast veç për ty, për mikeshën e vjetër, i përmallur gjithnjë do t'i flas. Do t'i flas për të bukurën kohë, kur ne shkriheshim në ëndrra blu. Koka ime e krisur, moj kokë, kur t'u shkrep të më shpiesh kështu.